Përshëndetje, përshëndetje të shtrenjtët e mi. Mirë se erdhët në Golden Truth Tarot. Ju uroj të gjithëve një muaj sa më të mbarë. Dhe nëse vini për herë të parë në kanalin tim dhe nuk jeni abonuar akoma, ju lutem, klikoni të butonin subscribe, abononi, më ndihmoni vërtet shumë që të vazhdoj të përgatis këto video për ju. Ju falenderoj nga zemra për dashurinë dhe supportin tuaj, e vlerësoj pa mas. Dhe tani, letë fillojmë me parashikimin e muajt korik për shenjen e dashit. Dhe të shtrenjtët e mi, formati që du të përdor gjatë këti muaj, është një format i ri që e kam krijuar vetë, kam vendosur të quaj Golden Truth Cross, ose kryqi i artit së vërtetës. Letra në qëndër të kryqit do të tregoj anën tuaj të brëndshme, shpirtërore, emocionale gjatë këti muaj. Letra në të majt do të përfaqësoj anën tuaj të jashtme, mënyrën se si ju po silleni me të tjerët, mënyrën se si të tjerët ju shikojnë. Kurse letra në të djatht do të përfaqësoj dashurinë, raportet për personat, qoftë për beqaret, nëse do të ketë një jetë të reja, do të përfaqësohen nga kjo letër, qoftë për personat që janë në bashkëjetesë ose në martesë, si dhe raportet me familjen e partnerit ose të partnerës përfaqësohen nga kjo letër. Letra poshtë tregon gjendjen tuaj familjare, familjen e origjinës, marrëdhënien me prindrit, motrat, vëllezër, kushërinë të afërmit tuaj përfshihet në këtë letër. Kurse letra lart e parë e kryqit përfaqëson pjesën e punës, të karrierës, raportet në shkollë, raportet me persona në një aspekt më profesional do të përfaqësohen nga kjo letër. Në anën e brendshme shpirtërore ju shikoj të shqetësuar për financat gjatë korikut, sepse keni një dëshirë të madhe për të pasur gjithçka. Okay, doni një jetë luksoze, doni të udhtoni, doni të keni biznesin tuaj, doni të keni shtëpinë tuaj, ose ato persona që i kanë këto gjëra, doni që t'i paguani, mos keni asnjë borxh, doni të krijoni pasuri dhe mirëqenie për veten tuaj, por gjërat po ecin shumë ngadalë. Ju duket sikur keni akoma një rrugë shumë të gjatë desh për të arritur në atë stad që ju vetë kërkoni dhe dëshironi, dhe shikoj që disa nga ju varen nga ana financiare, ekonomike, nga persona të tjerë, mund të jenë prindrit, mund të jetë partneri, partnerja juaj, dhe kjo ju krijon shumë shqetësim, ju krijon shumë frikë, ju krijon shumë pasiguri, ju krijon një ndjesi ankthi, sepse thonë jo, unë dua që të gjitha këto gjërat ke mundësi edhe ti përballoj vetë. Nënta mund të tregon që krahasoheni pak me të tjerët, përpiqeni që të mbani një lloj statusi, le të themi, që ndoshta nuk keni mundësi të paktën gjatë këtij muaji ta përballoni, do përpiqeni të shpenzoni si të tjerët, të visheni si persona rreth rrotull jush, të mbani një emër për veten dhe mund të keni sidomos bëni kujdes me shpenzimet, me kartat e kreditit apo borxhe në forma të ndryshme, sepse kjo do t'ju sjell probleme gjatë muajve të tjerë të vitit. Pra atë çfarë mund të shpenzoni gjatë korrikut, mund të duhet ta paguani gjatë muajve të tjerë dhe nuk do t'ia vlejë e gjithë kjo. Prandaj mendoni, shpreha më e mirë që mund të përdor në këtë rast do të ishte që shtrini këmbët sa keni organin. Mos e mbani këtë aktin për brenda jush dhe nga jashtë doni të paraqiteni si një person që jo, unë kam idetë të qarta se çfarë dua të bëj, unë po e bëj gjithçka është një lloj investimi për veten time. Këto raporte që po krijoni, këto raporte sepse në pjesën e punës dhe të karrierës kemi treshin e kupave. Okej, okay? Që më tregon se do të dilni me persona të ndryshëm, do të flisni, ndoshta edhe do të shpenzoni, sepse mund të jepni dikujt, mund të paguani për një drekë, mund të paguani një darkë, me idenë që un po krijoj kontakte biznesi, po krijoj njohje, networking, por nga ana tjetër shikoj që këta persona, synimi i tyre është më tepër për t'ja kaluar mirë, t'ja kaluar bukur, më thonë argëtoheni, por nuk keni asgjë konkrete, nuk keni asnjë lloj motivimi konkret nga ana ose nga ana profesionale ose le të themi një premtim të saktë që po vërtet ne po kalojmë kohë, po njihemi,
dëgjoj se kemi këtë marrëveshje apo t'ju ofrojnë diçka. Pra do të jesh shpenzime të tepërta për të realizuar me synimet tuaja janë pozitive, qëllimet që keni janë pozitive, por po tregoheni pak naiv dhe njerëzit nga jashtë e shikojnë këtë gjë. E shikojnë pak në naivitetin tuaj, sepse kemi të bëjmë me page of me lajmtarin e monedave dhe shikojnë që ju nuk keni shumë eksperiencë, le të themi, por përpiqeni të përfshiheni në një fushë tjetër ose të provoni diçka që ndoshta është jashtë asaj çfarë keni bërë më përpara, dhe deri diku këta persona po e shfrytëzojnë këtë gjë në favorin e tyre dhe është shoqëri e mirë, nuk shikoj që të jenë negativ në thelb, por edhe të dalë diçka që ju t'ju ndihmoj edhe të përmirësoj gjendjen ekonomike, nuk e shikoj si një investim që do t'ja vlej koha që do të fokusoheni tek këta persona. Prandaj nëse doni të investoni tek vetja juaj në kuptimin të bëni një kurs, të bëni një program të caktuar, të mësoni diçka që do t'ju ofrojë dije dhe do t'ju ndihmojë ndoshta të gjeni një punë më të mirë, kjo do të ishte pozitive, do të jetë një lloj investimi tek vetja. Po, nëse është diçka që thjesht po shpenzoni për personat të tjerë dhe nuk e shikoni që ka një lloj bashkëveprimi, është mirë që të distanconi, të shkëputeni ose që gjërat të jenë deri diku të barabarta, paguani një herë, por jo gjatë gjithë kohës të jeni ju ata që ofroni të paguani edhe të tregoni shumë zemërgjër, se deshët e kanë pak të pjesë që duan të jenë të parët edhe duan të tregoj një lloj statusi, një lloj pozite dhe autoriteti, por mund të keq përdoret nga jashtë, sepse mund t'ju shohin me një sy pak naiv që ky person ka një rrugë të gjatë për të bërë. Ju shikojnë si ajo përshtypje që të krijoni është që jeni ambicioz, jeni njëri punëtor, jeni ambicioz, i keni synimet e qarta. Por shoj që në aspektin familjar e gjithë kjo situatë në Korrik do të krijoj konflikte për disa nga ju. Për personat që janë në çift, qoftë thjesht në lidhje apo në bashkëtesë, në martesë, shikoj që do të ketë ankesa nga ana e partnerit ose partnerës tuaj, që nuk po jepni mjaftueshëm në familje, nuk i keni prioritetet tuaja të qarta se çfarë doni të realizoni, mund t'ju thonë që po humbisni kohën tuaj me këta persona edhe me këto raporte, ato nuk do të arrin të shikojnë atë vizion që ju keni, le të themi nuk do arrin të kuptojnë pse po jepni kaj shumë nga ana juaj, pa marrë asgjë nga këta persona. Ju do të përpiqeni ta justifikoni që unë është mirë që të kem shoqëri, të kem njohje, se nuk i dihet më vonë kush mund të të ndihmoj, kush mund të të hapë në një derë, por tensionet do të jenë të forta dhe disa nga ju mund të keni edhe tensione dhe një lloj presioni ose kritika që mund vinë nga ana e familjes së partnerit ose partnerës tuaj. Dhe kjo do t'ju bëj vërtet të ndjeni pak të sulmuar, të ndjeni ndoshta sikur të tjerët nuk ju kuptojnë dhe të ulet edhe dëshira juaj për të vazhduar, edhe ato synime që keni pasur do ndoshta do të keni momente ku do thoni prit apo bëj gjën e duhur apo jo, sepse gjithë kjo po më sjell shumë probleme në anë të tjera. Beqarët, për ju desh jeni beqarë, gjatë Korrikut shikoj që dikush brënda punës ka një pëlqim, nda ju është një tërheqe, një pëlqim, por është një pëlqim që ju nuk ju intereson, le themi, ju vetë nuk keni atë kimin, atë shkëndijen, atë tërheqen ndaj këtij personi dhe do të jetë një njohje që nuk do të zhvillohet. Të paktën ju nuk do të përpiqeni të jepni nga ana juaj ose të jepni një shans këtij personi. Asgjë, do të mbetet thjesht në fazën e një pëlqimi në distancë nga larg, por asgjë më tepër. Në aspektin familjar, hasi i shkopimve më tregon për disa debate, disa keqkuptime, disa mosmarrveshje që mund të ndodhin me një person afër familjes tuaj. Dhe kjo do të vi thashti pasoj e jetës tuaj që jeni shumë aktiv me shoqëri, me kontakte, me njerëz që ju njohin për arsye pune, për arsye biznesi, mund të lini pas dore familjen, mund të dhe këshillat e tyre t'i merrni
t'i merrni si një lloj sulmi, le të themi. Këta persona po përpiqen t'ju tregojnë që dëgjoj se synimet tua janë të mira, të qarta, por ndërkohë nuk e gjithë kjo që ti po bën nuk po t'i jep fryte, nuk po t'i jep rezultat, prandaj shikoj dhe ndryshoj strategji në mënyrën se si po i bën gjërat. Për ju kjo mund të jetë si një lloj sulmi, le të themi, do të ketë një lloj debati, një lloj keqkuptimi. Asi i shkopimve më tregon për mërzi, më tregon për një situatë pesimiste. Do të ndjeni sikur njerëzit nuk po më përkrajnë mjaftueshëm, nuk po më japin atë suportin që un kam nevojë, do të ndiheni disi vetëm, do të ndiheni që rruga përpara jush është goxha, rrugë e gjatë. Megjithatë, vazhdoni të mbani synimet tuaja duke pasur kujdes tek shpenzimet. Ky është mesazhi kryesor që po ndjej, sepse të mbash gjithë këtë ngarkesë emocionale, të gjithë këtë stres gjatë gjithë kohës dhe prap nga jashtë duke është sikur unë çdo gjë e kam në kontroll, çdo gjë është mirë, unë po i menaxhoj gjithçka, kam ide të qarta se çfarë dua të arrij, nuk është një situatë e menaxhueshme në afatgjatë dhe mund të kthehet në një formë jo pozitive. Pra fokusin duhet të keni të mbani pak një balancë ndërmjet synimeve tuaja dhe raporteve me familjen, qoftë tuajën, qoftë me familjen e partnerit ose të partneres, për mos t'i prishur këto raporte dhe për të parë se kush është gjëja më e mirë. Ndonjëherë kur ke shumë persona nga jashtë që të japin të njëjtën këshill, që të thonë të njëjtën gjë, dhe ndoshta ata po shikojnë diçka që ju nuk po e shikoni, sepse këtu kemi të bëjmë me treshin e kupave, këto persona duan të argëtohen, duan t'ja kalojnë mirë, këto janë persona që synimi tyre nuk është të bëjnë para, apo të bëjnë kryen marrëdhënie pune, marrëdhënie biznesi, sepse nuk kemi të bëjmë me treshin këtu, po të kishim treshin e monedave, është tjetër gjë, do të ishte vërtet një investim i mirë dhe pozitiv në lidhje me këta persona dhe vërtet karriera juaj mund të zhvillohej shumë mbas këtij momenti. Por treshi i kupave janë njerëz që janë dashamirës, flasim, qeshim, ja kalojmë bukur, të përkrahim, shumë mirë që ke ëndra, që ke plane, por nga ana tjetër asgjë konkrete nuk ndodh. Askush nuk të hap një derë, asgjë nuk realizohet dhe prap mbetesh në atë vendin e parë nga pika A ku ishe, mbetesh po aty, por tashmë me disa shpenzime dhe me disa borxhe të akumuluara. Okay? Kini parasysh, e ardhmja është gjithmonë ndryshueshme, gjërat nuk janë të gdendura në gur, kështu që shumë vendime që ju mund të merrni sot dhe në ditët në vijim, gjatë qeshorit, do të ndikojnë në mënyrën se si gjërat do të paraqiten gjatë muajit korrik dhe mund të ndryshojnë shumë gjëra në formë pozitive. Pra nëse tregoheni të kujdesshëm, mund të evitoni shumë nga debatet, nga mosmarrveshjet ose nga pakënaqësitë që mund të keni në familje apo në raportin në çift. Okay, Dash, kjo është gjithçka që shikoj për ju. Nëse ju pëlqeu ky format i ri i leximit të tarove, ju lutem më lini një koment, një like, shpërndajeni këtë video me miqtë të tjerë dhe bashkë të dëgjohemi në video të radhës. Ju falenderoj. Mirupafshim.